nderuar gazetar, më lejoni së pari të shpres sinqerisht falënderim të sinqert për gjithë ju që keni ndjekur me shumë vëmendje dhe shumë korrektes procesin tim të rivlerësimit, sidomos në këto 4 muaj të fundit. Keni pasqyruar me realizëm të gjitha të dhënat, faktet, provat që kanë dalë gjatë shqyrtimit gjyqësor. Përjashton e gazetar në fakt që i është prezentuar publikut në mënyrë të turpshme, madje perverse, ka shpifur në mënyrë të vazhdueshme këto kohë. Ju sigurisht ju falenderoj. Pasi ju treguat qytetarëve shqiptar që cila ishte situata ime në procesin e rivlerësimit. Kjo dyshkjo është e lidhur me shpallën e vendimit, me shkaqet për cilat kolegji posaçëm apelimit sot dha vendim. Është i lidhur drejt për drejt me këto shkaqe, sepse të gjithë ju i pasqyruat cilat ishin shkaqet e ankimit. Dhe më lejoni të sqaroj qytetarëve shqiptarë që shkaku i parë i ankimit është diferencat financiare të 4 viteve 2003, 2004, 2005, 2006 në shumën 600.000 lekë të reja, 6 milion lekë të vjetra për 4 vite. Të llogaritura sipas komisionit, sipas KPK-s, sipas komisionit publik, dhe të pranuara për fat keq të mundi. Dhe nga kolegji i posaçëm apelimit në kundërshtim të qartë me ligjin, në kundërshtim të qartë me të dhënat e instancës. Unë i provova në kaluar. Natyrisht, rëndësinë e këtij shkaku, duke u nisur nga vlera, ju jeni në gjendje ose çdo qytetar është në gjendje ta analizojë. Shkaku i dytë i ankimit është mosdeklarimi i tokës bujqësore që bashkëortja ime ka marrë në pronësi në vitin 91. Kur ka një legjislacioni shqiptar, është i qartë në këtë që në momentin e shitjes tokës bujqësore duhet firmosin pjesëtarët e familjes bujqësore. Bashkëortja ime është larguar nga familja bujqësore para 22 vjetësh. Pra është një pasuri me burim të ligjshëm. Dhe natyrisht komisioni publik ka vlerësuar dhe kolegji apelimit e mori në konsideratë si shkak për të marrë vendimin që mori, për si do shprehem pak më vonë për vendimin. Shkaku tjetër i ankimit, të më falni për zgjatjen, po jam mos deklarimi i banese për nëse përket pasurisë, se ndjekim të pak. Të ndërtuar në vitin 1985 nga familja e bashkëortes ime, ku bashkëortja ka qenë shumë e mitur. E ndërtuar nga prindrit me tokën e marrë, truajën e marrë nga shteti në pronësi, në të cilën në versionin më të keq bashkëortja ime është 1/5 bashkëpronare. Dhe ai truan 170 metra në atë fshat, vlerën e ka sot 200.000 lekë. Pra një shkak ankimi për 40.000 lekë të vjetra. Për 40.000 lekë të vjetra. Për 400.000 lekë. I me këmbgulje të admirueshme nga komisioni publik dhe kolegji apelimi natyrisht e mori në konsiderat dhe këtë shkakat. Të tjera shkaqe ankimi që u pranua dhe u vlerësua dhe mjaftueshme nga kolegji ishin huaje marrë nga familja ime. Pra huaje e marrë nga babai dhe vëllai dhe motra ime në vitin 2006 kur nga blerë apartamente në shumë 500.000 lekë të vjetra. Huaje e marrë nga xhaxhai im 3.000 euro, pra rreth 400.000 lekë, më falni 400.000 lekë të reja, të cilat familje bujqësore, të cilat unë i provova te çdo dyshimi, pra provova faktin që familja ime ka pas të ardhurat të tjera nga rroga e motrës, nga të ardhurat për biznesi, familja xhaxhai tim ka pas të ardhurat të tjera përveç të ardhurat nga toka bujqësore. Natyrisht, komisioni publike dhe këtu kishte mbulje të admirueshme dhe kolegji apelimit e pranoi këtë shkak ankimi. Vlerësimin e kësaj tani unë çfarë mund t'i provoj, një shumë huaj marr nga familja bujqësore 15 vjet para, 14 vjet para. Të lutem një minutë të bëj. Shkak tjetër ankimi që ky është nuk provon burimin e ligjshëm, motra dhe bashkëshorti i saj pasi ka marrë një huaj 6 milionë në vitin 2006. Tani unë dorëzova ju gjithkush kush e ka ndjekur procesin aty. Dorëzova në kolegjin apelimit një dokument të sjell nga institucionet britanike të hyrave me vul apostile. Ku provohet fakti që bashkëshorti motrës ime në vitin 2005 ka pasur të ardhurat të ligjshme për cilat ka paguar taksa në Britani 19.000 pound vetëm vitin 2005. 19.000 pound e provuar me dokumentat ardhurat nga autoritetet britanike. Tash nëse komisioneri dhe kolegji apelimit nuk i merr konsiderat të dokumentat, natyrisht unë nuk di çfarë mund të provoj tjetër para
para këmbgulljes së admirueshme domethënë në këtë institucionin. Shkak tjetër, këto shkaqe përmendin se shkaqe tjera aty i dha gjithë në personin tani gjithë ato shqiptar duhet ta dinë çfarë sonjë ose ky shtet as ia l. Un pra kam pasur marrëdhënie të posaçme shoqërore, të cilën un mund ta kem takuar gjithse nuk e di sa herë, 4-5 herë, 50 herë gjithë jetës, me një shtetas i dënuar do i dënuar shkallë të parë për moskazim krimi dhe apeli ka pushuar gjykimin. Dënuar për moskazim krimi. Tani kuptojeni vetë. Kuptojeni vetë çfarë cënimi të publikut, të publik mund të bëj unë si prokuror, se si prokuror ishte aty. Kur un kam marrëdhënie për shkak të faktit që jemi nga një zonë, pra vim nga një zonë shumë afër, në një tjetër. Dhe ku e kam cënuar unë tashin besimin e drejtësisë, se kam njohje me një person dënuar për moskazim krimi, i cili ka marrë pafajësi për mungesë fakti në gjykatën e apelit të Tiranës. Pra, me pak fjalë, unë jam detyruar të shpjegoj qytetarëve shqiptar që këto ishin shkaqet për të cilat ky koleg i nderuar, madje do të theksoj një fakt shumë interesant që është tym gjyqësor. Kolegji i posaçëm apelimit pavarësisht se kishte një verifikim të kryer nga KPK-ja, rikërkoj edhe një herë dokumenta për këtë shtetas, nuk do të citoj emrat. Pra kërkoj ta e bëri dhe vetë timi gjyqësor dhe asgjëre nuk rezultoi. Nuk kundërshtim natyrisht i qartë me ligjin, sepse ky është shkak i riankimi që e ka përdorur kolegji apelimit. Kjo shkelje e ligjit e ka pranuar dhe këtë shkak ankimi që argumentojnë në vendimin. Dhe pak a shumë këto ishin shkaqet dhe jemi sinqert nga pamja, ju ndoshta unë u them sinqerisht kam qenë tepër i ngarkuar emocionalisht kur unë vija bëja gjykime këtu, kurse sot sinqerisht jam ndjem shumë i lehtësuar sepse më thoni mua kush është ai qytetar shqiptar, pasi mos vëmë diskutim funksionar të mesëm ose të lartë drejtësisë ose funksionar të natyrës të tjera, pasuria e të cilit mos ket probleme të natyrës së disa qindra mirave lek ose disa dhjetrave mira lek. Tani unë nuk këta tash unë nga universitetin tuaj, unë nuk kam atë. Tani, zoti Murçi mendon se u dogji politika kur ju ishit edhe pjesë së pakut. Duhet të mbaroj unë. Unë kam thënë diku tjetër një në daljen live, unë jam bërë vetë prokuror, kam zgjedhur të bëhem prokuror. Kam konkuruar dhe jam bërë dhe kam ushtruar funksionin e prokurorit për 17-18 vjet gati. Me përkushtim, ndeshmëri, pasion, korrektesë, duke zbatuar ligjin pa asnjë mas disiplinore me ato. Dhe më kati vetëm dëltë pyetja juaj që bëra para një dy vjetësh, fak të nderuar të gjithë ata zotrinë që hapur ose në mënyrë publike ose jo publike janë marrë domethënë me analizën, shqyrtimin, verifikimin e rastin tim, përfshi dhe autoritete shumë nderuara, të cilat natyrisht unë përfshi dhe autoritetet kam natyrisht ne shqiptarët kemi konsiderat për një njohje të përjetshme autoritetet e ambasadës amerikane, sepse përfshi të gjithë autoritetet e tjera, të gjithë të autoritetet që janë marrë. Në këtë sens më ka di vetëm për që kam bërë ishe se para dy vjetësh aplikova për antar gjykatës kushtetuese. Mendoja si plotësoja kriteret. Më ka di tjetër e bëri zoti Adrian Dvorani. Më listoi tretin listë bashkë me KPK. Në listën e vakancave të presidentit dhe vakancës së parlamentit. Më ka di katër e bëri presidenti i vendit, Ilir Meta, që mua më emëroi antar të gjykatës kushtetuese. Tani më thoni mua ju ose u them qytetarëve shqiptarë se kush do të dëgjon. Çfarë ku qëndron problemi im në këtë situatë? Çfarë mund të bëj një jurist, një prokuror, një gjyqtar që mendon ka besim te institucionet e vendit të tij, ka punuar me pasion për drejtësinë e vendit të tij dhe natyrisht në mënyrë fare të natyrshme kërkon që të bëj karrierë duke respektuar në mënyrë maksimale procedurat, institucionet. Dhe fatmirësisht kjo ishte situata. Ndani unë ndodhem në këtë situatë. Sot, tani unë po përpiqem të analizoj vendimin se vendimin fakti i kolegjit apelimit që dha sot është ta them me një fjalë të thjeshtë, nuk afekton funksionin tim të anëtarit të gjykatës kushtetuese. Kolegji posaçëm i apelimit sot nuk mund të shtrijë kompetencat e veta mbi anëtar të gjykatës kushtetuese të zgjedhur sipas parashikimeve kushtetuese të ndryshuara në vitin 2016.
Që do të thot, që do të thot, që do të thot, lutem, që do të thot, që do të thot, në 130 kushtetutës, thot qartësisht, funksioni antarit të gjykatës kushtetuese është i papajtushëm me asnjë funksion tjetër. Që në momentin që unë kam bërë betimin në zyrën e presidentit dhe kam marrë funksionin antar gjykatës kushtetuese, e kam humbur statusin e prokurorit. Në momentin që unë kam humbur statusin e prokurorit dhe jam antar gjykatës kushtetuese, kolegji posaçëm i apelimit nuk ka pas më kompetencë për të vazhduar shqyrtimin e çështimit. Se nuk bëhet një kërkesë për ta ndalur vetingun. Ka filluar me bazën e 179B të anësit kushtetutës ex officio për shkak funksionit tim si prokuror. Në momentin që un ka përfunduar statusim si prokuror, sipas 130 kushtetutës dhe 64 të ligjit për statusin e magjistratit, gjyqtar prokuror në Republikën e Shqipërisë, un nuk jam më subjekt, un nuk kolegja e apelimit nuk ka kompetencë mbi antarin e gjykatës kushtetuese. Mbarimin e mandatit gjykatës kushtetuese e thot qartë kushtetuta e konstaton gjykata kushtetuese me ndryshimet e fundit të vitit 2016 të kushtetutës. Gjatësaj, nga momenti që presidenti i Republikës më emëroi dhe dekretoi, njoftoi Këshillën e Lartë Prokurorisë. Me ende se u ka hequr statusi. I ka njoftuar zyrtarisht për dekretin tim dhe për betimin tim në presidencë. Kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë, zoti Gendi Ibrahimi, me një mosveprim, tani po e konstatoj që me mosveprim kriminal, nuk ka njoftuar asnjë antar tjetër të Këshillit të Lartë Prokurorisë për dekretin e presidentit, sepse sipas ligjit për statusin e gjyqtarëve prokurorëve në Republikën e Shqipërisë, ka pas detyrimin ligjor të konstatonte mbarimin e statusit tim të prokurorit në momentin që i ka shkruar dekreti presidentit, sepse vetë ligji për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, sa të gjyqtarëve prokurorëve në Shqipërisë, parashikon qartësisht që funksioni i prokurorit është i papajtueshëm as këto. Natyrisht, unë shkoj. Kto janë veprimet e institucioneve kushtetuese. Kto janë veprimet e institucioneve kushtetuese. Pra, gjykatat kushtetuese të Republikës së Shqipërisë, gjykatat kushtetuese, institucionet kushtetuese duhet të veprojnë sipas funksioneve kushtetuese të tyre. Dhe në këto kushte, unë nga këto nuk ka efekt. Ju falenderoj. Nuk ka efekt ligji kolegjit. Kujdes.